Në një iniciativë të mërgjimtarit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Adil Beshiri në motën Uskana na bashkon me flamujt amerikan dhe shqiptar në qendrën rekreativo-sportive në Kërçov, u mbrodhën veteranët e futbollit nga vendlindja dhe mërgimi, duke zhvilluar një ndeshje miqësore të futbollit. Takim ky i cili veç tjera është riktheu veteranët në kohë kur ata ishin aktiv në klubet tona të futbollit. Profesor Qamir Aliu në hapje të këtij takimi tha se është kënaqësi që sot takohemi në këtë vend të mrekullueshëm për të kaluar çaste rekreative. Sot kemi një ngjarje jashtëzakonisht të mirë, një ngjarje të mëdhe, të iniciuar nga Adil Beshiri, i ardhur nga Amerika, me një moto shumë të qartë Uskana na bashkon, dhe kjo flet shumë, sepse diaspora gjithmonë ka qëllime të qarta, ka një dashuri të vetme, të padjallëzuar për Uskanën e bashkuar. Dhe nuk jemi kot këtu, në një vend simbolikisht të mbledhur, në një event sportiv të quajtur Pishnaje, jo ndryshe, është një Pishnaje, një vend i mrekullueshëm, ku bashkon gjithë diasporën, të ardhur nga Amerika, nga Zvicra, nga Gjermania, dhe veç e veç mund të përshëndes shumë nga këto figura. I pranishëm në këtë aktivitet ishte edhe kryetari i komunës së Kërçovës, Fatmir Dehari, i cili falenderoi mërgatën për gjithë çka bëjnë për Kërçovën e të gjithëve, pa dallim për përkatësie fetare apo etnike. Përshin ato etnike apo çfarë do qofshin, me që ndodhemi në një qytet ku diversiteti etnik pra është ajo që të gjithëve neve na jep atë motivin. Pra, një qytet që na bashkon të gjithëve pavarësisht të dallimeve siç e thash politike apo etnike. Dhe këtë më së miri, si gjithmonë, gjurmët historike që na kanë dhënë, na kanë dëshmuar, din ta bëj dhe vazhdon ta bëj, është mërgata shqiptare. Faleminderit juve të gjithëve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Evropa, Shtetet e Evropës që dini të na bashkoni, dhe dini të na ofroni pavarësisht asaj se kush cili është një parti, apo thjesht cili është shqiptar, apo cili është Maqedonas. Ne ju nuk i keni përjashtuar asnjëherë të gjithë. Shqiptarët, Romët, Maqedonasit, gjithë që jetojnë këtu, Turqit, pra sot është një bashkimi të gjithëve. Pra Kërçova është të gjithëve. Të gjithë pjesëmarrësit të cilët u deklaruan për televizionin Uskana u shprehën të kënaqur nga ky organizim dhe shpresojnë që edhe në të ardhmen të grumbullohen sërish. Dihet ngjenia dhe qëllimi i mërgatës është gjithmonë bashkimi, bashkëpunimi dhe ku më mirë se në art, në muzikë edhe në sport të gjithë jemi të bashkuar. Shpresoj që edhe politika të ndjeki sportin, se ne jemi të bashkuar, nuk jemi armikë njëri tjetrit, por duhet të bashkunojmë si në sport, si në muzikë, si në gazmende, ashtu edhe në politikë. Mos të bëhemi mash e huaj për të fshi njëri tjetrin. Është kënaqësi mbas një periudhe jashtëzakonisht të gjatë, me cilët aktivitete u morra gjatë në klubin futbolistik Vllazimi, të takohesh me shokët e gjeneratës. Me që se koha kaloi, vitet e bojnë vetën, po dashuria ndaj shokëve nuk ka fund. Prandaj e nisëm e fillum këtë iniciativë që ta bojmë iniciativë tradicionale, takim tradicional, me po nga kushte nuk e di rrethonat ndryshme, një kohë ndërprerje, tani vazhdoj edhe njëherë dhe besoj që ta bojmë një takim të për çdo vit. Ideja ishte që të vim këtu në Dardhë, në Krusha, Dardhishta, e më nuk të e përkëthej, ndoshta jem gabim, kësaj në gjunë Shqipe, nësë duhet i thomi Dardhisht, po ne gjithë aktivitetet i bojma që në Zvicër, edhe këtu mundojme që ta majmë diasporën edhe këta vendlindjen, t'japim infuzion, me përta shikimi durët tona, edhe promovimet e libre në domi kulturës, mos i bojmë promovimet e librave në përsalat e darsmave, ose diku tjetër, aktivitetet që janë promovime libra, shkulturore, artistike, qofte edhe ekspozitat të ndryshme, të bojmë domi kulturës,
dikur s'na lishim, po tash i kemi qelsa në dorë, edhe qoftë teatri, qoftë ekspozita, qoftë diçka kulturore, ose promovim libra, shmo shkojmë në për salat e dasmave të promovojmë libra, po e kemi domën e kulturës, kemi terenet sportive, vetëm duhet ma shumë aktivitet, ata njështë që janë ma drejtim, duhet aktivitohet ma shumë, atër dhe ne me përkrahin e jonë, edhe besoj që do ketë ma shumë sukses.